Të nderuar teleshikues, përshëndetje, unë jam Flutura Kasa dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. 12 ekipe ndërkombëtare arkitektësh prezantuan projektet e tyre për parkun e besimit në Petrel, një hapësirë publike që synon të bashkojë të gjitha besimet fetare. Kryeministri Edi Rama vlerësoi iniciativën si një mënyrë për të ndërtuar traditën e bashkëjetesës fetare në Shqipëri. Parku pritet të shërbejë si vend adhurimi dhe takimi për individ nga besime të ndryshme, duke promovuar tolerancën dhe dialogun. Në një prezantim të zhvilluar këtë javë, 12 ekipe ndërkombëtare arkitektësh treguan konceptet e tyre finaliste për parkun e besimit, i cili do të ngrihet në zonën e Petrelës. Ky park synon të jetë një hapësirë publike ku njerëzit nga të gjitha besimet mund të takohen, të ndajnë vlerat e tyre dhe të kuptojnë rëndësinë e tolerancës dhe bashkëjetesës. Kryeministri Edi Rama vori në dukje se shqiptarët nuk kanë nevojë të shpikin tolerancën, pasi ky ishte një pjesë e trashëgimisë së tyre historike. Ne shqiptarët nuk kemi nevojë ta shpikim tolerancën, sepse prej kohësh kemi lindur në të, jemi rritur prej saj. Qytetet tona janë rritur me xhami, kisha, teqe, manastire, krah për krah. Ajo çfarë ka ndodhur me të gjithë ata në atë periudhë të errët, ku me dinamit u kërkuan që të çorrënjosej nga kjo tokë, kishte edhe një mësim shumë i madh i arsyes pse kemi nevojë për tolerancë, tha Rama, duke shtuar se vizitorët nuk do të pyeten për besimin e tyre, por do të ftohen të vëzhgojnë bukuritë e natyrës dhe të reflektojnë mbi mesazhet e bashkëjetesës. Nuk bëjmë pyetje në çfarë beson. Vetëm ju ftojmë të vini të mrekulloheni tek qendresa e heshtur e pemëve të fikut, të vini re formën e pemëve të udhërit në erë dhe të kuptoni atë çfarë kuptuan paraardhësit tanë, që zhvillimi nuk ishte vetëm thjesht një sfond, ishte në fakt shkrimi i shenjtë. Dhe në fakt dua t'ju them diçka nga ato ku thot Zoti mbodhi kopshtin e Edenit në lindje dhe pastaj vendosi njeriun. Parku do të ofrojë hapësira të përbashkëta për lutje dhe reflektim, duke integruar elementet natyrore si pemë fiku dhe udhiri, që sipas projektit përfaqësojnë qendresën dhe harmoninë. Arkitektët synojnë që hapësira të funksionojë jo vetëm si vend adhurimi, por edhe si qendër ku zhvillohen aktivitete kulturore dhe edukative që promovojnë bashkëjetesën. Projekti vlerëson vlerat historike dhe kulturore të Shqipërisë, duke rikujtuar periudha kur feja u përndoq dhe duke nxjerrë në pa mesazhin e tolerancës që duhet të ruhet sot. Parku i besimit pritet të bëhet një simbol dialogut ndërfetar dhe një vend ku qytetarët duhet të ndjehen të përfshirë pavarësisht besimit të tyre. Partia Demokratike ka akuzuar qeverinë për lidhje të dyshimta me politikën dhe bizneset farmaceutike. Sipas Partisë Demokratike, në skemën e rimbursimit të barnave po ndodhin manipulime që favorizojnë kompani të afërta me pushtetin. Opozita ngre dyshime edhe për investime në ndërtimin e hoteleve me kapital të pasigurt, duke kërkuar hetim nga SPAK. Partia Demokratike ka ngritur akuza për fitime të dyshimta dhe abuzime me sistemin e rimbursimit të barnave. Sipas zëvendëses për antikorrupsion Genta Vangjeli, prokuroria e Tiranës ka kryer një kontroll të gjerë disa ditë më parë në ambientin e kompanisë farmaceutike CFO Pharma, ku sekuestruan dokumentacione dhe inventaret e barnave që rimbursoheshin nga shteti. Vangjeli theksoi se drejtimi i kompanisë nga Nadir Çaulloshi është i shoqëruar me një vendim të formës së prerë për manipulim treku datë 29 prill 2025. Ajo kujtoi gjithashtu se në vitin 2016 prokuroria e Tiranës kishte konstatuar një dëm ekonomik prej 2.2 milion eurosh ndaj buxhetit të shtetit për shkak të recetave false dhe abuzimeve me barna të rimbursueshme, për të cilat Çaulloshi është arrestuar. Megjithatë, pas vitit 2017, bizneset e Çaushollit vijuan të lulëzojnë. Përveç linjës autobusëve të Unazës në Tiranë, ai hapi edhe 5 biznese të tjera, në disa prej cilave rezulton bashkëpronar me persona publik. Pasi përfitoi miliona euro nga tenderat publik dhe ndonë se Agjencia e Prokurimit Publik e përjashtoi kompaninë CFO Pharma nga pjesëmarrja në procedurat e prokurimit për 6 muaj, Çausholli vendosi ta festojë këtë mas duke hapur një biznes të ri në fushën e turizmit. Dhe nuk i doli keq. Por akuza nuk përfundon vetëm me farmaci. Në korrik të vitit 2024 u regjistrua kompania Rokov Kavaja, e cila vetëm në 2 muaj mori lejen e ndërtimit të një hoteli shumë katësh në shkëmbin e Kavajës me kapital të deklaruar prej 2.2 milion eurosh. Nga aksionet e kompanisë, 60% i përket Nadir Çaulloshit, ndërsa pjesa tjetër i përket ortakut Elvis Doçi, për të cilët paga e kuotave ishte deklaruar vetëm 600 euro. Partia Demokratike thekson se këto raste nxjerrin në pa lidhje të dyshimta mes politikës dhe biznesit
biznesit, duke kërkuar hetim të theduar dhe përgjegjësi ligjore për çdo person që ka përfituar në mënyrë të palishme nga fondet publike apo nga investimet me kapital të dyshimt. Inspektoriati i mbrojtjes së territorit ka ndërhyrë në zonën e Ysberishtit ku zbuloi një shtesë ndërtimi pa leje në një pallat banimi. Policia ka ndaluar ndërtuesin Sino Llanaj, i njohur edhe për një tjetër çështje të pazgjidhur që ka lënë pa banesa qindra familje. Një ndërhyrje e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit në Tiranë ka çuar në ndalimin e ndërtuesit 50-vjeçar Sino Llanaj pas konstatimit të një shtese pa leje në një pallat në zonën e Ysberishtit. Sipas autoriteteve, shtesa pa leje kishte një sipërfaqe rreth 4000 m2 ndërtuar me hapësira të përbashkëta të objektit. Ndërtuesi Llanaj nuk është emër i panjohur për publikun. Ai rezulton të jetë i përfshirë më parë në projekte të debatueshme ndërtimi, përfshirë kompleksi në zonën e ish-parkut të autobusave, ku kishte ortak biznesmenin Albert Almuça. Në vitin 2021, mes dy ndërtuesve ka pasur një konflikt që përfundoi me plagosjen e Llanajt, ndërsa pasojat i vuajtën rreth 120 familje, të cilat kanë blerë apartamente në kompleks, por nuk kanë mundur të futen në to, edhe pas më shumë se 10 vitesh pritjeje. Baronët kanë protestuar disa herë para Ministrisë së Drejtësisë duke kërkuar zgjidhje për investimet e humbura dhe duke akuzuar ndërtuesit për mashtrim e mosmbajtje premtimesh. Ndërkohë, ndërtimi i fundit në Ysberisht tregon se fenomeni i shtesave pa leje mbetet ende një plagë e hapur në sektorin e ndërtimit, pavarësisht kontrolleve të vazhdueshme të autoriteteve bashkiake. Gjykata kushtetuese i ka dhënë fund përpjekjeve ligjore të Kastriot Ismailajt, ish administratori i kompanisë Dia, duke lënë në fuqi vendimin për dënimin e tij me 11 vite burg për mashtrim dhe pastrim parash. Me këtë vendim, saga e dosjes Çez Dia mbyllet përfundimisht në sistemin gjyqësor shqiptar, ndërsa vetë Ismailaj pritet të çojë çështje në Strasburg. Pas një betejë të gjatë, gjykata kushtetuese ka rrëzuar kërkesën e Kastriot Ismailajt për të shfuqizuar vendimin e mëparshëm që e dënuan me 11 vite burg. Ish administratori i kompanisë, të njohur si Dia, ishte shpallur fajtor për mashtrim me pasoja të rënda dhe pastrim parash lidhur me kontratën për mbledhjen e borxheve të kompanisë Çez Shpërndarje. Me këtë vendim, të gjitha aktet gjyqësore të mëparshme mbeten në fuqi, duke vullosur përgjegjësinë penale të Ismailajt dhe përfitimet e palishme të kompanisë që ai drejton. Prokuroria kishte konstatuar se përmes kësaj kontrate Dia kishte përfituar afro 5 milion euro, shumë që tashmë figuron edhe në dosjen e SPAK-ut. Ndërkohë, në gjykatën e posaçme antikorrupsion vijon procesi tjetër i lidhur me këtë çështje, kundër të akuzuarit është edhe ish-presidenti Ilir Meta. Sipas organit akuzës, Meta në kohën kur mbante funksionin e ministrit, dyshohet se ka favorizuar lidhjen e kontratës mes Çez dhe Dia, duke pasur komunikime të shpeshta me Ismailajn. Në dosjen e hetimore përmendet edhe dhurata që sipas SPAK janë pranuar nga Meta gjatë asaj periudhe, pretendime që kreu i shtetit i mohon në mënyrë kategorike. Vetë Ismailaj, i cili ndodhet në burg që prej tetorit 2024 dhe akuzohet gjithashtu për korrupsion dhe fshehje pasurie, ka kundërshtuar konkluzionet e prokurisë, por tashmë rruga e tij ligjore në Shqipëri është mbyllur përfundimisht. Me rrëzimin e kërkesës nga kushtetuesja, dosja Çez Dia mbetet një ndër aferat më të përfolura të tranzicionit shqiptar që pritet të ketë jehon edhe në gjykatën e Strasburgut, ku pritet të drejtohet tashmë ish administratori Dias. Interpoli i ka dorëzuar autoriteteve shqiptare Eugene Dragjin, i arrestuar në Spanjë dhe i dyshuar për trafik ndërkombëtar. Ai jetohet së bashku me 51 persona të tjerë për transportin e kokainës nga Amerika Latine drejt Europës. Gjatë operacionit janë bllokuar rreth 3 milion euro dhe bizhuteri luksi, ndërsa SPAK ka sekuestruar kompani dhe prona të dyshuara të ardhura nga krimi. Eugene Dragji, 34 vjeç, është dorëzuar nga Interpoli autoriteteve shqiptare pas masës së sigurisë në mungesë që ishte caktuar ndaj tij në muajin prill. Arrestimi i tij u bë i mundur nga policia spanjolle, e cila identifikoi vendin ku Dragji fshihej. Ai jetohet si pjesë e një grupi kriminal prej 52 personash që dyshohet të ketë kryer trafik ndërkombëtar droge, përfshirë transportin e kokainës nga Amerika Latine drejt Belgjikës dhe Norvegjisë, si dhe trafik mes Shqipërisë dhe Italisë. Hetimi u zhvillua në bashkëpunim me antimafien italiane dhe SPAK, duke mbështetur
mbështetur në përgjigje telefonike dhe me identifikimin e përdoruesve të kodeve Sky ETC. Gjatë operacionit të përbashkët u bllokuan rreth 3 milionë euro dhe biçuteri luksi, të cilat dyshohet se ishin fituar nga aktivitete kriminale. Autoritetet ngritën akuza edhe për mënyrën e pastrimit të parave të drogës që dyshohet se përdoreshin përmes mjeteve të transportit dhe injektoheshin në kompani vendase përmes 3 grupeve në varësi. Si pjesë e hetimit SPA ka sekuestruar kompaninë ndërtimi dhe pronat paluajtshme, të cilat dyshohet se janë të përfshira nga aktiviteti kriminal i grupit. Operacioni tregon intensitetin e bashkëpunimit ndërkombëtar në luftën kundër trafikut ndërkombëtar të drogës dhe kapjen e pjesëtarëve të grupit që operonin në terrenin e Shqipërisë dhe jashtë. Prokuroria e Tiranës ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar për gjykim 5 persona të akuzuar për shitjet palishme të paketave televizive. Hetimet nisën pas kallëzimit të platformës digjitale, ndërsa aktiviteti palishëm përfshinte gjithashtu edhe kanale të njohura kombëtare e ndërkombëtare. Prokuroria e Tiranës ka mbyllur hetimin dhe ka dërguar për gjykim 5 shtetas të akuzuar për mashtrim kompjuterik dhe shkelje të drejtave të pronësisë industriale. Bëhet fjalë për Franci Çelën, Arzen Velikën, Erlin Çuçanin, Ardit Stambulliun dhe Andil Lilën, të cilët sipas organit akuzës shisin në mënyrë palishme paketa televizive të platformave digital Trink, Sky dhe stacioneve Top Channel, TV Klan, Big Brother VIP 1, Big Brother VIP 2 e të tjera. 5 të pandehurit e arrestuar në dhjetor të vitit kaluar, ndërsa 3 persona të tjerë u shpallën në kërkim. Hetimet nisën pas kallëzimit të kompanisë digital, e cila denoncoi tregtimin e paketave televizive pirate nga disa subjekte në Tiranë dhe qytete të tjera të vendit. Në bashkëpunim me seksionin kundër krimit ekonomik në Policinë e Tiranës, prokuroria dokumentoi se të akuzuarit shisnin pajisje dekoder dhe akses në kanale televizive pa pasur të drejta ligjore për transmetimin e tyre. Ata vepronin përmes rrjeteve sociale, ku reklamimi dhe shitja e paketave bëhej me çmime që varionin nga 35 deri në 100.000 lekë, me pagesa në dorë dhe dërgesa përmes postave private. Hetimet zbuluan se Franci Çela ofronte shërbim përmes WhatsAppit kundrejt 79 eurove për klient, ndërsa Arzen Velika përdorte postën private për shitje në vlerën e 35.000 lekëve përmes faqes Unik Shop. Erlin Xhuçani përmjet subjektit Elektronika Shop shiste pajisje me vlerë 40.000 lekë, ndërsa Ardit Stambulliu, pronari 4K Service, i tregtonte për 100 euro dy blerje përmes aplikacionit Ibo Player, ndërsa Andil Hila përmes Lila Shop vepronte po në rrjete sociale duke ofruar dekoder kur drejt pagesës 65.000 lekë të dërguara nëpërmjet kurrierëve privat. Prokuroria e Tiranës e cilëson këtë si një nga rastet më tipike të piraterisë digjitale që dëmton si kompanitë televizive ashtu edhe të ardhurat publike. Në vijim 5 pandehur do të përballen me drejtësinë për përfitimet palishme në dëm të drejtave të autorit. Gjykata e Sarandës ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për 49 vjeçarin Alban Muço, i cili akuzohet se mashtronte qytetar duke prezantuar si prokuror të SPAK-ut dhe funksionar i lartë i drejtësisë. Në sallën e gjyqit Muço është deklaruar i pafajshëm duke pretenduar se kishte krijuar bindjen se po vepronte në cilësinë e prokurorit. 49 vjeçari Alban Muço i arrestuar disa ditë më parë në Sarandë hiqej si prokuror, do të qëndroj pas hekurave. Vendimi u dha nga gjykata e Sarandës, e cila e vlerësoi të lishëm arrestimin dhe caktoi ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg. Në seancë Muço deklaroi se ishte i pafajshëm dhe se kishte krijuar bindjen se vepronte si përfaqësues i prokurorisë së posaçme. Më ishte krijuar bindja se isha prokurori i SPAK-ut. Jam i pafajshëm, nuk kam dëmtuar asnjë qytetar, tha ai përpara trupës gjykuese. Hetimet kanë zbuluar se Muço kishte mashtruar disa të rinj në Sarandë, të cilëve u kishte premtuar punësim në institucionet e drejtësisë. Ai i kishte prezantuar si funksionar i lartë pranë prokurorisë së posaçme dhe asaj të përgjithshme, duke i premtuar atyre pozicione si hetues së PKH-s, shofer apo truproja personale. Sipas dëshmive të mbledhura, 49 vjeçari e kishte premtuar një pagë mujore prej 2.800 eurosh bashkë me dieta dhe shpenzime të tjera që sipas tij do të zbuloheshin nga prokuroria e përgjithshme. Në sallën e gjyqit, avokati i tij Arman Çaushi kërkoi një masë sigurie më të lehtë, duke pretenduar se klienti i tij nuk ishte rrezik për t'u larguar dhe ka vepruar në gjendje deluzioni. Deluzionale që mendonte se ishte prokuror, por që sipas tij nuk ka sjellë asnjë pasojë të rënd apo të mashtrimit për përvetësim të pasurisë së tjetrit, nuk ka pas asnjë nga këto raste deri më tani. Megjithatë, gjykata nuk e pranoi kërkesën e mbrojtjes dhe vendosi ta mbajë Alban Muço në paraburgim, duke vlerësuar rrezikun e lartë shoqëror dhe mundësinë e ndikimit në hetimet që vijojnë.
Duke filluar nga data 12 tetor, shqiptarët që udhtojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian do të përballen me kontrollet më të gjata në pikën kufitare në aeroporte. Bashkimi Evropian nis zbatimin e sistemit të ri digjital të hyrje-daljeve i njohur si Entry-Exit System, i cili do të zëvendësojë vula tradicionale të pasaportave me regjistrim elektronik në çdo hyrje apo dalje në zonën Schengen. Një ndryshim i rëndësishëm pritet të hyjë në fuqi në aeroportet dhe kufit e Bashkimit Evropian duke filluar nga kjo fundjavë. Nga 12 tetori, sistemi i ri digjital Entry-Exit System ose shkurt EES do të nisë zbatimin për të gjithë udhëtarët që vijnë nga vendet jashtë Bashkimit Evropian, përfshirë edhe shtetasit shqiptar. Sistemi ka për qëllim forcimin e kontrollit kufitar dhe rritjen e sigurisë dhe do të zëvendësojë vulat manuale të pasaportës për regjistrimin elektronik. Çdo hyrje dhe dalje në zonën Schengen do të shoqërohet me marrjen e shenjave të gishtarinjve, fotografi dhe regjistrim të dhënave biometrike, duke krijuar një profil digjital për secilin udhëtar. Ekspertët paralajmërojnë se në javën e parë procesi mund të shkaktojë vonesa deri në 3 herë më të gjata se normalisht për shkak të procedurave të reja dhe fluksit të madh të udhëtarëve. Të dhënat do të regjistrohen në bazën qendrore EULISA me Selina Tallinn të Estonisë, që do të menaxhojë informacionin për të gjithë kontinentin. Kjo bazë do të ndihmojë autoritetin të ndjekë më saktë afatet e qëndrimit, duke llogaritur automatikisht sa ditë një person ka qëndruar në zonën Schengen dhe sa ditë mbeten nga periudha ligjore 90 ditëshe. Të dhënat personale të udhëtarëve do të ruhen për 3 vjet, ndërsa sistemi synon të frenojë abuzimet me qëndrimet e zgjatura dhe migracionin e parregullt. EES do të zbatohet në 29 shtete europiane, përfshirë të gjitha vendet e Bashkimit Evropian që janë pjesë e zonës Schengen, si dhe Islandën, Norvegjin, Liechtensteinin dhe Zvicrën. Përjashtim bëjnë Irlanda dhe Shqipëria, të cilat për momentin nuk do të aplikojnë këtë sistem dhe do të vazhdojnë me procedura tradicionale të kontrollit kufitar. Të nderuar teleshikues, do të njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 12 tetor pritet të jetë në ndikimin e masave ajrore relativisht stabile me alternime kthjellimesh dhe vranësirash të lehta. Në zonat malore mund të ketë rreshje të izoluara gjatë pasdites. Në ultësirat perëndimore pritet mot më i qëndrueshëm me kohë më të kthjellët. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 5 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 19 gradë Celsius. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 6 orë diell. Era do të fryjë mesatare nga drejtimi perëndimor me shpejtësi 4 deri në 6 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 12 tetor 2025 pritet të jetë mesatar rreth 3. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë për këtë datë pritet të jetë rreth orës 06:42 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 18:12 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 9 deri në 19 gradë Celsius. Kukës, 7 deri në 15 gradë Celsius. Peshkopi, 6 deri në 14 gradë Celsius. Tiranë, 8 deri në 19 gradë Celsius. Durrës, 10 deri në 18 gradë Celsius. Kavaj, 9 deri në 18 gradë Celsius. Elbasan, 8 deri në 18 gradë Celsius. Berat, 8 deri në 19 gradë Celsius. Korçë, 5 deri në 13 gradë Celsius. Vlorë, 10 deri në 18 gradë Celsius. Gjirokastër, 7 deri në 16 gradë Celsius. Sarand, 11 deri në 18 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 12 tetor 2025 pritet të ketë mot me vranësira të shpërndara dhe rreshje të izoluara shiu në qytetet malore. Pasdite mund të ketë përmirësime me kthjellime të përkohshme. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale të arrijë deri në 7 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 3 metra për sekond.
Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 12 tetor 2025 pritet të jetë I ulët rreth 2. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Prishtinë për këtë datë pritet të jetë rreth orës 06:38 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 18:06 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica, 2 deri në 6 gradë Celsius. Podujev, 2 deri në 6 gradë Celsius. Skënderaj, 2 deri në 6 gradë Celsius. Pej, 3 deri në 7 gradë Celsius. Prishtinë, 2 deri në 7 gradë Celsius. Gjakov, 3 deri në 7 gradë Celsius. Malishev, 2 deri në 6 gradë Celsius. Gjilan, 2 deri në 6 gradë Celsius. Ferizaj, 2 deri në 6 gradë Celsius. Kaçanik, 2 deri në 6 gradë Celsius. Suhare, 3 deri në 7 gradë Celsius. Prizren, 3 deri në 7 gradë Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Për më shumë zhvillime dhe informacione të reja, klikoni në faqen në drita.tv. Gjithashtu mund na ndiqni edhe në rrjetet sociale Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, ku jemi me përditësime në çdo kohë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programacionit Drita Televizion. Bashkë miru takofshim në edicione të tjera.